Në kuadër të projektit Gjuha Gjermane në Lëvizje, Ambasada Gjermane në Kosovë organizojnë në sheshin e Ferizajt një aktivitet informues për studentët e këtushëm rreth mënyrës së punësimit dhe studimit në Gjermani. Organizatorët treguan se ambasada ka përcaktuar tashmë edhe bursa për ata që do të përzgjedhen si përfitues të këtij projekti. Ja, es gibt verschiedene Stipendienmöglichkeiten. Brenda pasqyrës së bursave ka kriteret e ndryshme dhe secili programi ka kriteret e veta. Kjo është një mundësi shumë e mirë edhe për studentët e Ferizajt, të cilët dëshirojnë të studiojnë qoftë master, qoftë kryejnë kurse e kështu me radhë, tha Martin Menga. Këtë aktivitet ambasadës Gjermane mirëpritën edhe studentët Ferizajas, të cilët ishin të shumtë në numër që dëshironin të aplikojnë për bursa. Unë studioj Banka Financa në Gjilan, jam vitin e tretë para diplomimit tash jam. Isha interesum për me pyet për studime në Gjermani, ishin do ofertat mira, kësme dhe të aplikoj për këtë projekt dhe besoj që dhe t'i plëcej këtë kriterë, që dhe t'i kërkujnë. Shumë i sukseshëm. Atë me aplikute? Nuk u mendua lo me apliku për shkak gjuhës, që është mirë po është si një opcion shumë i mirë. Edhe besoj që ka shumë përfitime për studentat, sidomos maturata ta që janë, është një mundësi ose një oportunitet shumë i mirë për me studiu jashtë. Në kuadër të këtij projekti, përfaqësuesit e ambasadës gjermane dhe ata të organizatave të tjera do të vizitojnë edhe qytete të tjera të Kosovës me qëllim që kosovarëve me theksë të veçantë nxënësve dhe studentëve t'i ofrohen një uri rreth kulturës dhe gjuhës gjermane.